Po ashtu prej gabimeve që bën xhami, dhurja e sahatave me zile të kishave. Kini po rrinë azon do xhamia. Allah, shëllaj pas tramet ata. O ta mund t'i Allahu Ekber, ajkur t'ja zone, gëm, gëm. Si me rekisha. Ka ndalu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Ka ndalu e, para mendojni vlasën e kun kanë arrit kines, ta kutan, adhurus të lopës e gurit, kanë depërtu mes sahatit me tashti, kumbonin e kishës mreda në gjami. Ta i pa e vërrejt hiq. Pa e vërrejt hiq. Pa, kur njoni smer muzing me shluhe në gjami, kitë kanë muzing. Do thot e këni vurohen. Një dit do thot të ishim, kur tja ka njës njoni me të zymerum të shqiptarve, a këtan. E ta qajt, ja, o gja, ka ta qese surot gjasht, aj, shkje duarën mshele. Do thot e rasisht, që ke arru telefonin qel, mshele vlov jam. Mos i shqetso musliman. A dhe pra me ndo thot, sa telefona, sa muzinka kërslon mrenda në gjami. Në aspektin e celularve. Merë vlo një lahi, merë një fjallë të mirë, një këshillë të mirë. Do thot, regjistroje, ke mundësi. Mos për thëm Kur'an. Mos për thëm e zonin. Ka sende të cilët tjera, ndryshme të cilët nuk janë haram. Për këtë o lesë të ndërshëm, të të tona që edhe në gjamia ton, do thot edhe ato që janë sahatat me zile të kumbonës që ti pastrojna prej gjamiave tona. Pre gabimeve që janë gjami, hënesim, jalop, në gabime që ka bonë në gjami.